Edhur, ndaj nga ana e Zotit Meta, ka pyetje nga ana e gazetarëve për të? Zotisa Liberisha, e ka quajtur një veprim me prapavi politike. Cili është qëndrimi juaj për këtë vendim të gjykatës? I vetmi televizion që duhet sekuestruar, konfiskuar është RTV-ja. Së është televizion i paligjshëm. Dërsa në rastin aktual, mendoj që na mjaftojnë e na teprojnë rekordet e detajta nishme negative përse takon cënimit dhe dhunimit të medias së lirë në Shqipëri, dhe sigurisht që ky është një rekord tjetër negativ. Në çdo rast nuk duhet përdoret një çështje ndaj një personi apo ndaj një individi për të goditur, për të mbyllur një media dhe solidariteti më të plot me gjithë gazetarët, me gjithë stafin e këtyre televizioneve. Dhe jam i sigurt që është një përpjekje dëshpëruar e kësaj qeverie për të mbyllur çdo zë dhe çdo dritare kritike ndaj skandaleve të qeverisë edhe të bashkisë. Zoti Meta, Almer Toska nga portali Timoni.pl. Zoti Meta, sipas shifrave të publikuara nga shteti anglez, rezultojnë 12.000 shqiptarë të cilët kanë kaluar vetëm vitin 2021 drejt brigjeve të Anglisë. Një shifër që e konsiderueshme dhe vizja e menjëhershme që ndalë të hemoragjisë është largimi i Edi Ramës, sepse shkaktari dhe burimi i këtij shpopullimi është vetë ai me politikat e tij këmbëngulëse, pasi statistikat janë kokëforta, Shqipëria ja ka kaluar pse takon ritmeve sipas vetë statistikave britanike, zyrtare dhe të bashkimit të evropian. Po ka kaluar gjitha vendeve që janë në luft apo në konflikte civile. Që nga Siria, Afganistani, Gjeorgjia dhe shumë vende tjera. Ndërsa kur bëhet fjalë për vendet e rajonit, nuk ka krahasim. Pra, në raport me Kosovën, 8 dhe 9 herë më shumë. Në raport me Bosnjën, 20 dhe 22 herë më shumë. Edhe me Maqedoninë e Veriut 10 herë më shumë. Pra, ritmi i largimit nga Shqipëria. Kjo do thot, edhe njëherë tjetër, që ky është problemi më i madh me cilin ndeshet sot vendi ynë, shoqëria jonë, ndeshet çdo familje shqiptare, ndeshet çdo biznes që ka nevojë për fuqi punëtore dhe fuqi punëtore të përhershme. Pra, afat gjatë dhe rruga për t'i dhënë fundësaj është largimi i menjëhershëm i Edi Ramës që të ndalojmë njëherë për gjithmonë largimin e trimve nga Shqipëria. Në këtë drejtim, edhe konventa e fundit, që ishte konventa e parë e Partisë Lirisë, kishte një moto, edhe kjo të na udhëheq në gjithë aktivitetin ton, Shqipëria përket trimve dhe i gjithë programi ynë ekonomik, gjithë programi ynë social, ku prioritet i gjithë prioriteteve kombëtare do të jetë arsimi dhe i gjithë aksioni ynë politik do të udhëhiqet pikërisht nga vullneti ynë për t'i dhënë fund njëherë për gjithmonë shpopullimit dhe për t'i kthyer shpresën dhe besimin trimve dhe të rejave të Shqipërisë se ardhmja është këtu dhe ekosisht për t'i bërë pjesë
të gjithë këti ndryshimi dhe gjithë vendimarjeve që të japin natyre garancit e plota dhe afatgjata për këtë qëllim. Dhe vendosmëria jonë për të bërë referendumin të mundshëm për të ushtruar në të ardhmen, synon pikrisht të japi garancit të forta njëherë për gjithmonë se Shqipëria nuk mundet kurrësi të kthehet në një shtet inekzistent, ku bien të gjitha kontrollet, balancat midis pushteteve, ku gjithçka uzurpohet nga një klik e papërgjeshme dhe ku pasiguria juridike mbizotron në çdo rast, si në rast me drejtat e qytetarit, me drejtën e pronës, me të drejtën e votës lirë, me të drejtën e arsimimit, me të drejtën e sipërmarrjes së lirë dhe të respektimit të konkurrencës, me gjithçka. Ju jeni ndërgjeshëm që jetojmë në një qytet inekzistent në kuptimin e funksionimit të ligjit. Unë para dy ditësh takova i përfaqësi të fëmijëve parashkollor, të cilët kanë 2 muaj që zvarriten dhe enden gjykatave pa fund, ndërkohë që fëmijët e tyre janë të traumatizuar nga ndërprerja arbitrare e papritur e edukimit, e shkollimit të tyre, dhe kjo gjë mund të ndodhte vetëm në një vend ku ka humbur çdo logjik dhe çdo ndjenjë njerëzore dhe prindërore nga ai dhe nga ata që drejtojnë në qeveri. Zoti Meta, dhe një pyetje tjetër. Një televizion kombëtar, pikrisht një emision investigativ, publikoi një investigim ku fondet e Bashkimit Evropian për bujqësinë merreshin nga njerëz të afërt të qeverisë apo të bashkive në zonat lokale. Fermerët si një bujqësia në tërsi, si një sektor i rëndësishëm, i cili po nuk po gjen mbështetjen e qeverisë, e shikoni ju si një plan të koordinuar që shqiptarët lënë tokat e tyre boshtë dhe të punojnë tokat e vendeve të huaja? E kemi theksuar vazhdimisht që mos mbështetja ndaj bujqësisë nuk është e rastësishme. Është e qëllimshme dhe ka qenë e qëllimshme pikërisht për të nxitur fenomenin e largimit nga fshati, fenomenin e largimit nga bujqësia, për të shkatruar prodhimin vendas, fabrikat tona këtu dhe për t'i hapur rrugën në importeve nga jashtë. Kjo është një qeveri e cila ka i program të qartë në këtë drejtim. Modeli sa ekonomik është ndërtimet të bazuara mbi parat e pista dhe njëkohësisht eksporton krapune dhe trurin e Shqipërisë, madje e nxit për t'u larguar, dhe me të ardhurat që vijnë nga migrantët, i vetëm importon prodhime të cilat mund të ishin prodhuar në vend, duke i mbajtur shqiptarët këtu dhe duke rritur eksporte, duke patur një ekonomi shumë më të shëndetshme, edhe konkurente dhe të fuqishme. Pra modeli i saj është i qartë dhe shifrat janë kokëfort, mjafton të shohim mbështetjen që jepet këtu bujqësisë, që është gati inekzistente, me mbështetjen e zakonshme që jep Maqedonia e Veriut, që jep Serbia, që jep Malizi, madje edhe Kosova, që e ka disa herë më të lartë se sa Shqipëria, ndërkohë që potenciali ynë është shumë herë më i madh për të rritur prodhimin bujqësor për nevojat e vendit dhe për të eksportuar. Ndaj edhe e kemi shpallur mbështetjen për bujqësinë si një prioritet jashtëzakonshëm, sepse ka të bëjë jo vetëm me adresimin e këtij problemi të shpopullimit, por është mjaft e rëndësishme sepse ka të bëjë edhe me zhvillimin e turizmit,
ka të bëj njëkohësisht edhe me vetë ruajtjen e trevave nga më historiket, më patriotike të Shqipërisë, që është domosdoshme për të ruajtur dhe për të forcuar identitetin tonë kombëtar edhe kulturor. Faleminderit. Zoti Meta, kur ndajnë edhe 8 ditë nga protesta e 12 nëntorit, cili do të jetë angazhimi juaj për të ftuar qytetarët të marrin pjesë në këtë protestë gjatë javës në vijim? Ne kemi ftuar në mënyrë të vazhdueshme qytetarët edhe jemi të sigurt se ata mezi e kanë pritur një datë për të shprehur padurimin e tyre për ndryshim dhe protestën e tyre për gjithë të skandale të latashme ku është zhytur kjo qeveri që i ka goditur kaq fort perspektivën e vendit dhe ka vrarë shpresën e kaq shumë të rinjve edhe të rejave. Kështu që ne do të vazhdojmë të angazhohemi në këtë drejtim dhe besojmë që 12 nëntorit do të jetë i ditë shumë e rëndësishme për demokracinë edhe për rrëzimin e dinjitetit kombëtar dhe qytetar në vend. Dhe një pyetje të fundit, zoti Meta, si e komentoni qëndrimin e kryeministit Rama ditën e djeshme në samitin e Berlinit? Unë mund të komentoj ose të vlerësoj me shumë kënaqësi suksesin e samitit Berlinit. Ne kemi shprehur gjithmonë vendosmërin tonë që procesi Berlinit është procesi që mund të sjellë përparim jo vetëm bashkëpunimit rajonal, por edhe të parafrimit të gjithë rajonit vendeve tona me bashkimin evropian. Dhe kjo u provua më së miri dje, edhe me tre marrëveshjet që u nënshkruan. Jemi shumë të lumtur që kancelari Scholz e mbajti premtimin e tij me rastin e vizita që bërin Ballkanin në perëndimor, në Maqedoninë e Veriut edhe në Kosovë, dhe është shumë e rëndësishme që të vazhdohet përmes procesit të Berlinit, si një proces gjithë përfshirës për vendet e rajonit tonë, po dhe si një proces i cili ka një kuadër të qartë europianizus, përsa i takon të gjitha standarde të këtij bashkëpunimi. Çdo drejtim tjetër nuk është asgjë, por vetëm një humbje kohe dhe një minimum